Megjithëse prej 15 vitesh, Olta Gjaçka është deputete e PS-s dhe ka qenë 7 vite ministre e çështjeve sociale, ministre e mbrojtjes dhe ministre e jashtme. Nuk ka zbatuar ligjin numër 138, fraksion 2015 të dekriminalizimit për deklarimin e të dhënave personale, kur ka kandiduar në zgjedhjet 2009, 2013, 2017 e 2021. Ajo nuk ka deklaruar 15 vitet jashtë Shqipërisë, por sipas pikës 8 të formularit, është e detyruar të deklarojë të dhënat personale, dhe u përgjigjur pyetjes nëse ka jetuar më shumë se një muaj jashtë territorit të vendit ku ka jetuar, sa vite, në çfarë shteti, qyteti dhe adrese dhe për çfarë motivi. Sipas të dhënave zyrtare, në muajin janar 1993, ish-ministrja Olta Gjaçka u arratis nga Shqipëria bashkë me familje në Itali, nga që mamaja e saj, ish-gjyqtare e Tiranës Natasha Gjaçka, u dënua me burg dhe u shpall në kërkim për trafikim fëmijësh nëpërmjet birësimeve, vendime gjyqësore false, si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Në tetor 93, bashkë me familjen ajo shkoi në pjesën greke të Kipros, u qëndruan deri në nëntor 1994, kur ikën prej andej dhe shkuan në Selanik, ku jetuan deri në tetor 1995, ndërsa prej andej shkuan në Francë, ku jetuan deri në mars 1996. Pas një martese fiktive në moshën 17 vjeçare me një biznesmen shqiptaro-grek nga Korça, Olta Gjaçka shkoi me të në Amerikë, martese e cila zgjati formalisht deri në vitin 98, kur ajo u lidh me djalin e shefes së firmës piramidale Gjallica, Shemsie Kadria. Pasi i zhvati miliona djalit të Shemsies, në vitin 2001, Olta Gjaçka u lidh me Ulsi Ramën, ish emigrant që jetonte me milionat e dërguara nga vëllai Edi Rama në atë kohë kryebashkiak, por ndau gruan me fëmijë dhe bashkëtoi me Oltën. Në formularin e dekriminalizimit, Olta Gjaçka deklaron se nuk ka jetuar më tepër se një muaj jashtë Shqipërisë, ndërsa në CV-n e saj tek PS, deklaron se për 5 vite ka kryer studime dhe është diplomuar për shkenca politike e marrëdhënie ndërkombëtare dhe administrim publik në Clark University në Massachusetts, madje ka punuar atje me projekte të OJF-ve. Në janar 2008, Olta Gjaçka u rikthye në Shqipëri bashkë me Olsi Ramën, ndërsa në qershor 2009, Edi Rama e bëri deputete të PS-s, duke e prezantuar si ekselente me formim perëndimor që gjoja le aktivitetin me të ardhurat të mëdha në Amerikë, për shërbyer në Shqipëri ku e bëri 3 herë ministre dhe prej 15 vitesh deputete. Se çfarë ka bërë Olta Gjaçka jashtë Shqipërisë, kjo është çështje e saj, ndërsa çështje ligjore e vepër penale është fakti që si deputete dhe ish-ministre nuk ka deklaruar jetesën jashtë Shqipërisë prej 15 vitesh, por ligji e detyron të deklarojë edhe nëse ka qenë mbi një muaj. S'pa ka detyrim të fillojë hetimin për deputeten Olta Gjaçka, duke u drejtuar KQZ-s për marrjen zyrtarisht të formularit të vetë deklarimit, si dhe drejtorisë së dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme për të verifikuar nëse ajo ka fshehur e falsifikuar të dhënat personale në lidhje me vitet e jetesës jashtë Shqipërisë.